Televizioni ishte një dashuri me shikim të parë. Mendoja që nuk do doja ndonjë gjë më tepër se modelingu, por e te kaloj. Ndërkohë që unë po vendosja të rri në Shqipëri apo të vazhdoj modelin në Amerikë, mu paraqit rasti për të bërë motin në ABC News në Shqipëri. Ishte e vështirë sepse është brenda familjes fotografisë, por komplet ndryshe. Sepse duhet të pozicionohesh ndryshe, të flasësh, ndërkohë që duhet kesh edhe artikulimin. Tek modelingu mjafton vetëm poza. Ndjesia e brendshme, poza dhe gjitha këto gjërat që ti ke kontakti me kamerën pa folur. Aty edhe duhet të flisje, duhet artikuloje, duhet të ishe e koordinuar, elegante dhe gjitha gjërat e tjera. Më ka pëlqyer shumë, ishte e vështirë, më tepër pjesa e memorizimit të teksteve të meteorologjike, po. Ti e di se e ke bërë motin vetë, kështu që është një e folur ndryshe nga ka shprehi të ndryshme. Po duhet më qëndru pak brenda tyre kornizave. Po, por ishte shumë bukur, qohesha me shumë dëshirë për të shkuar në punë, ishte shumë interesante për mua. Dhe më pas integrimi tek sporti erdhi shumë natyrshëm sepse unë mbas 2 vitesh e gjysmë apo 3 që e kam dhënë motin, duhet të kaloja në një stad tjetër, se nuk do ta jepja motin gjithjetër. Nuk ishte ai pikësynimi.